Një ditë para ditës së flamurit, sheshi i Prishtinës është veshur kuqeze, por këta flamoj kanë një tjetër porosi. Ata mbajnë thirrje që të konsumohen prodhimet shqiptare. Edhe mbi shkrimin tjetër në hyrje të sheshit Skënderbeu, po i urojnë mirëseardhjen çdo kujt që merr pjesë në panajirin e produkteve vendore. Në ky panajir tradicional është i pesti që organizohet nga komuna e Prishtinës në bashkëpunim me dhomat e tregtisë dhe industrisë së Shqipërisë. Besoj që edhe me këtë panajir po e dërgojmë mesazhin që tarifat në mes të dy shteteve tona, në mes të Republikës së Shqipërisë dhe Kosovës, duhet të binë dhe në të njëjtën kohë që ta kemi një treg të përbashkët. Ne hapim të panajir të madhë të në Prishtinë, që është se rezultati një bashkëpunimi shumë mirë që institucionet e Shqipërisë kanë me Komunën e Prishtinës, me autoritetet qendrore, për zhvilluar të panajir që ka një vlerë sa simbolike dhe ekonomike. E koordinatori këtij panajiri, Adrian Berisha, tha se qëllimi kryesor i këtij panajiri është fuqizimi i prodhuesve vendor dhe vetëdijësimi i qytetarëve për të konsumuar sa më shumë prodhime vendore. Panajiri do të zgjatë që nga sot deri te ditën e enjtë, do të thonë deri në datën 29 deri në ora 8:30 ashtu. Në nën tingujt e muzikës shqipe, para qytetarëve u ekspozuan prodhime të ndryshme, që nga turshit e deri tek punime të ndryshme dore. Pjesëmarrës në këtë panajër ishin biznese të ndryshme nga të gjitha vendet shqiptare. Ka goxha interesim. Tani kam filluar po i pëlqejnë shumë gjërat që janë veçanta, janë unike, janë punuara me dorë. Unë vi nga komuna Deçonit, jam nga Limet e Tolej. Unë promovoj prodhimet e grave të cilat i punojnë produktet ndryshme, free grapeit, vekut. Mjalt. Interesimi për produktet vendore u paqysh në hapjet e këtij panajiri. Edhe qytetarët u shprehen të kënaqur me organizimin. Edhe kam dalë, normal tash po e vizitojmë panajirin, i cili ka prodhime vendore, falë zotit u heken ato prodhimet e jashtë me që vishin. Mu për mdo këtë organizim shumë i mirë, e inshallah vazhdojmë qështu. Në këtë panajër do të jenë rreth 70 biznese nga Kosova dhe 80 të tjera nga Shqipëria.